Dinë ti shumë pak e din, por për emrin e ti ka dëgjuar e gjithë bota. Është ky Clinton Bajgora nga Dobratini Pudujeves. Tashme 19 vjeçar Clintoni nuk e përjetoi luftën e Kosovës, por dashuria që e kishte jati Hasani për ish presidentin Amerikan Bill Clinton bëri që të birin ta emërtoj me këtë emër. E ka dosht shumë presidentin Amerikës Bill Clintonin. Për fat mirë, unë Linda. Linda e par idealin në familje dhe vendosit ma lanen në Clinton. E me 4 korrek me ftesë ambasadës së Shqipërisë në Kosovë, Clintoni i ri udhtoi për në Tiranë. Kjo pasi këtu për vizit erdhi ish presidenti 42 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por as ky i fundit nuk e dinte që atë ditë nuk do të ishte Clintoni vetëm në Tiranë. Këtu u prit nga shumë Clinton shqiptar që pas luftës u pagëzuar me këtë emër. Bill Clintoni nuk e ka ditë atë farë surprize, kërë ja kina njësë mu prezentue, a i me të vërtetu emocionue shumë, a i ka orë shumë mirë, a i farë surprize, dhe lëti ka ndalë. Por jo vetëm Bill Clinton habitet kur dhe gjanë emrin e të riut nga Dobratini. Ka raste shumë se besojnë, dhe më përshëndesin kështu. Shumë, edhe disa qytetarë më po do jo. Ashtu më përshëndesin dhe jëmë shumë i knaqen. Emrin Clinton, Clintonita e Hillary e mbajnë plot 38 të rije të reja nga Kosova.